Çështja të cilën e kemi ngritur në raport, do të thotë në raportet e auditimit tek ministrit, kjo është çështje tek ministrit, është çështja e pagesës së punonjësve pavarësisht që ata nuk e vijojnë punën. Fjala është për punonjësit e cilët janë angazhuar në bazë të marrëveshjes së Brukselit mes Republikës së Kosovës dhe Serbisë, e cili ka pas të bëjë me integrimin e ish mbrojtës civile, do thotë në sektorin publik. Dhe numri i cili, të cilin ne kemi identifikuar është 199 punonjës që janë të shtrirë në ministri, në 7 ministri të ndryshme dhe cilët paguhen në një vlerë totale prej 900.000 euro. Do të thotë një mbi 900.000 euro jam paguar për 199 punonjës të cilët nuk e vijojnë fare punën. Arsyetimin të cilin e kemi marrur do të thotë nga ministrit për arsyen pse nuk e vijojnë punën, është se nuk i kanë krijuar kushtet, nuk kanë përcaktuar objektiva, detyrat përgjegjësit për të fillu punën, po kryesisht do thotë është çështja e kushteve. Në disa raste ka qenë çështja e kushteve. Dhe ne kemi rekomanduar do thotë që të ndërmerren të gjitha masat të zbatohet ligje, sepse në fakt nuk është e drejt të paguhet dikush që nuk e vjen fare punën, sepse ti duhet ta marrësh një kundërvlerë për pagën të cilën e merr. Dhe në këtë rast qeveria e Kosovës nuk merr kurfar vlere përderisa paguan 900.000 euro në baza vjetore për 199 punonjës. Po presim do të thotë përmirësime në këtë aspekt, do të që të krijohen kushtet ose të ndërpritën kontratat e tilla. Qeveria duhet ta bëjë një analizë, do të thotë arsyet, do të thotë pse nuk janë krijuar kushtet, aty ku është e nevojshme dhe shihen të nevojshëm se mund të japin kontribut, atëherë duhet të krijohen kushtet e rase personat apo punonjës e tillë, pavarësisht që krijohen kushtet, nuk e vijojnë punën, atëherë qeveria ka të drejtë të ndërpres kontratat e tilla. Mirë, po e para një rast që tash mi ka ndërprer. E para tash, po, e para është ose ti krijohen kushtet për punë dhe të shikohet a janë të nevojshëm dhe a mund t'i japin kontribut dhe në rast se jo, atëherë duhet të bëjnë zgjidhje tjetër, por jo të vazhdojnë të paguajnë personat apo punonjësit pa vijuar fare punën.